Këshilli I Lartë I Prokurorisë dëgjoi këtë të mërkur tre kandidatët në garë për kryeprokuror të përgjithshëm, mes tyre Arta Markun, Fationa Memçajn dhe Ulsian Çelën. Ata vinë nga radhët e prokurorëve, ndërsa vetëm Arta Marku ka ushtruar këtë detyrë me mandatin e përkohshëm për 2 vite. Interesi të antarëve të KLP-s se si zonja Marku do të përballte presionin e politikës, prokuroria e përgjithshme në detyrë u përgjigj duke sjellë rastin e kërkesës për arrestimin dhe heqjen e mandatit të ish-kryebashkiakut të Vorës Agim Kajmaku. Një vendimarrje të sektorit dhe kriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme për kryetarin e bashkisë Vorë. Nuk është tregus i vogël dhe nuk është tregus i një varësie politike. Ndalur tek pyetja e antares, Nurihan Seiti për takimin që Marku kishte pasur me kryeministrin Rama, kryeprokuroria në detyrë tha se me kryeministrin ajo është takuar disa herë, lidhur edhe me sigurinë e vendit përgjatë protestave të dhunshme të opozitës. Në fakt, më duhet t'ju them që nuk kam bërë vetëm një takim. Janë disa. Si kryeministri drejton disa komisione ku un jam pjesë, si drejtuese e një nga institucioneve, një prej institucioneve kryesore kushtetuese. Me sa kuptova, un ju I referoheshit një takimi të fundit që është bërë në kohën e kur opozita ishte në protesta dhe pati shumë probleme, disa protesta degeneruan në dhunë. Dhe kjo ka qenë arsyeja e këtij takimi që është bërë jo vetëm me mua personalisht, por edhe me drejtorin e shishit, me ministrin e brendshëm. Tek objektivat e saj, Marku prezantoi një bashkëpunim me KLP-n, pastrimin e administratës nga të inkriminuarit, si dhe plotësimin e vakumeve ligjorë, të cilat deri më sot bëjnë që prokurorët të mos japin llogari askund. Përderisa Inspektorati I Lartë I Drejtësisë ende s'është ngritur. E dyta që prezantoi platformën ishte prokuroria Fationa Memçaj, e cila u shpreh se është prokuroria e cila ka frikë ligjin dhe se nuk e çon asnjëherë ndërmend ta shkelë atë, çka e bën një prokurore të mirë. Këtë përgjigje Memçaj e dha pas pyetjes nëse do të vinte në përgjim një prokuror, antar të KLP-s apo zyrtar, ndërsa u pyet edhe për mënyrën se si ajo është zgjedhur nga Lalla e Nishani, edhe pse s'kishte 7 vite eksperiencë. Zoti Pazë, unë e gjykoj veten se jam prokurori mirë sepse kam frikë ligjin. Ligjin e quaj të shenjtë. Del që emërimi juaj, ku jeni sot, ka detyruar dy institucione jashtëzakonisht rëndësishme të kohës, prokurorin e përgjithshëm dhe presidentin të shkelin ligjin duke ju emëruar ju. Kjo është në konceptin se si ju e keni vlerësuar dhe si ju e keni parë këtë shkelje ligji, që ju e pretendoni. Për mua nuk ka patur shkelje ligji. Më tej Memçaj sqaroi se fokusi I saj do të jetë edhe policia gjyqësore, e cila deri më sot është struktura më e pakontrolluar në sistemin e akuzës. Policia gjyqësore duhet të krijojë mundësi prokurori që të vetëm të drejtojë dhe kontrollojë hetim dhe të përfaqësojë çështjen në gjykim. Me një pushim pasi KLP-ja liroi sallën e Këshillit të Lartë Gjyqësor, radha e prezantimit I erdhi kandidatit Ulsian Çela. Por Çelën prokuroria ka probleme pasi ka forcë centrifugale që e pengojnë dhe për të politika penale duhet reformuar. Problemet I ka prokuroria, problemet I ka policia gjyqësore, problemet I ka gjykata. Këto kanë pjesën e tyre. Por unë mendoj që problemet shtrihen për te. Shtrihen tek pikërisht tek ato që thënë politikat penale. Apo keni dëgjuar në një rast ku përveç ashpërsimit të dënimeve të ketë një politikë tjetër penale në Republikën e Shqipërisë? Për Çelën, sot ligji për pavarësinë e prokurorëve duhet të sjellë prokuror të pavarur, por të përgjegjshëm. Prokuror të caktuar, për shkak të lirisë që jep ligji, duke pasur ndoshta dhe sensin e protagonizmit, të arrinë që nuk arrinë ta menaxhojnë si duhet këtë pavarësi që ligji jep. Por cili do të jetë prokurori I ri I përgjegjshëm? Zonja Marku, zoti Çela apo zonja Memçaj? Tashmë I përket politikës. Të vendos një ndër tre emrat që do t'i dërgoj këshia I lartë I prokurorisë. E në rase politika nuk gjen votat, gjithçka do rikthehet sërish në këtë sallë. Dhe më pas, prokurori I përgjithshëm do t'jetë I renditur I pari. Nga këshia I lartë I prokurorisë, për report televizion, Arsen Rusta.